Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët të fshatit Qerret mbi projektin e saj për të hapur vende të reja pune. Duma tha se do të mirë menaxhoj taksat e qytetarëve, duke sjellë në vëmendje se aktualisht, nga keq menaxhimi i fondeve dhe projekteve, Durrësi ka humbur 15.000 vende pune. Unë sot të çoj gjithë buxhetin e bashkisë dhe ta pjesëtoj në sa vende pune mund të ishte. Dhe ka rezultuar që vetëm nga projektet e qia, që nuk janë realizuar, nga projektet që janë shtyrë, sot mund kishim brenda qytetit Durrësit 15.000 vende pune më shumë. Për këtë arsye, lufta ku me papunësisë dhe projektet prom punës do jenë parat dhe do jenë kryesore. Më pas, teksa ka takuar banorët të zonës e Ishkenetës në Durrës, kandidatja demokrate Grida Duma ka theksuar se nuk do të shkatërrojë administratën. Përkundrazi, Duma synon të ngrejë një staf profesional dhe me kontribute. Ajo u shpreh se kjo zonë do të jetë prioritet në projektet e infrastrukturës. Dhe po të prezentojmë komisioner LSI-s në zgjedhjet e kaluara. Zona jonë do të japë votën. Puna më e vështirë është dëshira për të punuar. Unë mendoj që dëshirën për punuar ju e keni. Pra ne keni edhe mbështetjen të. Nuk shkatrojmë administratën për asnjë arsye. Pra do të bëjmë një staf profesional njerëzish. Kjo është e vetmja mënyrë që ne të mbajmë me nder angazhimet tona dhe do t'i mbajmë me nder angazhimet tona. Gjithë kjo zona ka nevojë për stabilizim me një hershëm, infrastrukturor. Ka nevojë për stabilizim. E vërteta është nga një tjetër që jeni parë si të huaj.